Në Big Brother VIP është organizuar kompeticioni mes dhe Mr. Big Brother, ku banorët duhet të sfilonin dhe pozonin para jurisë. Pas përfundimit të këtij kompeticioni, Jori ishte ajo që u zgjodh mes Big Brother VIP, ndërsa visi Mr. Big Brother. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Gjatë sfilatës së jurit nuk munguan as batutat e Luizit, i cili ishte pjesë e juris. Me njëherë pas mbarimit të kompeticionit të bukurisë mes dhe Mr. Big Brother, u organizuan një fest ku banorët nisën të argëtoheshin dhe të kërcenin me njëri tjetrin. Ajo që mori gjithashtu vëmendje ishte reagimet që Luizi bëri gjatë gjithë kohës që Jori po bënte sfilatën e veshur me një fustan të shkurtë ngjyrë gri. Luizi nuk i ka ndalur flirtet dhe fjalet e bukura në drejtim të saj, duke komplimentuar për paraqitjen dhe fizikun as pas përfundimit të konkursit.